Përshëndetje, përshëndetje. Ishte të mbetë shumë marak, mos flisë shumë sot. Pse do të mbetë e marak, po të mos flisë sot? Po, do të mbetë e marak, sepse... Kjo do... Shefit ka do, kjo puna të folmës, sepse këtu nuk ke bërë dërësh i veshë që a bërë të vlajim. Po, si morë burë i lëvë të kanë gjithë gjithë, a i kanë gjithë gjithë problemet këj përna për unë Afrikanë të Shqipëri, këj njeri, a qa këj morë, a ka tru në robi më. A i kanë gjithë problemet në Shqipëri, pa morë me për unë me botë ashtë palatë, me botë kampe për Afrikanë, për Australianë, për Iranianë, për këtë të tekët shtia të këj. Për shaj ta ka që koshku, se zuhe se bashk me këtë kërëminisë në qënë palëta, se se kërëminisë ja u bani roga 8 milion lekë, sa 18 tensioni, sa 18 tensioni, sa në mjëndarë që koshku, se tuhe se. Logaritë të këri. E dhe, e më shteti që ka dhe ku se tuhe se bani një tralëti, komtare, maj Shqipërisë e Shqiptarëve, ti e Shqiptarëve që kanë luftuhe, po këta kanë shkel me kom gjokën e 28.000 dëshborëve. E shkenën me kam, turp të kenë. Zotri... Italiane kur farmere nuk i ka bon, Shqipëris kur, vetëm qasë se ka mundu me mashtruhe, e pushtajnë të rëtënamen, e mësini Shqipërin, e dojnë, e pash, e shkatrojnë, e shojnë në të me vlakë, dhe në shalungene e si barake, e vetë të shimë, i thonë Shqiptarë, Shqivina, thonë, që nga ka me mua italiani, ashtë një ma italiani, ashtë Gjermani, ashtë në auto, ashtë Amerika, ashtë kërkush, në qovë se nuk jenë zoti për vete, nuk një mënë vetën, për patë ekonomisë fort, për patë pregadisit fort, fiziko, sarake, atërë jenë zoti i vetën. Kur nuk i djemi zotë të vetës me këtë lojë kushtetute, kjo kushtetut lëmë, që përkati gjithë harloj, petë dhe sekundë e komputet deputet të partijës demokratike. Po. Palën me në rëtjen për në nëndëshkojnë e djegin karika dhe pagun me përët mi aturët pagun ato karika dhe të valinë, e vërë për jashtohën në më ditë, në sëndit për ditë, e vërë vërë kënë morën një mëni, në nëshë bërësha nuk o qenë për në nëndë 5 sekundë i vite, e mërë 4 milion në kërëbë tesh më të në bankë. Qaj hongë qaj, qaj brejnë si jo kjo, qaj Shqipëri jo kjo, qaj rohë e se shkemi na, në shkatruen, turpë qenë. Falmëderë shumë omi, falë që të mërzita, po, që unë nuk i, sepse jam nip dëshmori, jam gjatë patrioti, jam gjatë atëtari, edhe jam shqiptar i nëshëm. Zotri, faleminderit, nuk më mërzita fare të gjolla me kënesi, po vetëm kisha dhe me rakun tënë, se po flisje me këshu, në më thënë me zelë të tjere, dhe i shala nuk t'i kënë zëri, se që nga këshu, do shta gjusëm gripi, pak nga jo e folura, të falendroj për telefonatën.